Aja ma lozënjar, ma me lujta, e? Po, me ri. Si e ka, aj, si e ka? Kalosh. Hare, Kalosh. Ja, prit, ma mrapa. Hajde, Kalosh, hajde. Hare, Kalosh. Ja, se du minjem të bëm vid. Hare, Kalosh. E, po, kur, sa ka si e more këta? Dyava, mësën të avash, në mi të shu bash. Në që shpjabëm kape këta. Po pra, am gjëna, pra nejt. Mëse a shumë. Se me shaj këta, u t'jam të ecë, bris, se qësë këtu. Po pra, mëse a ban se i arë mësën. Ma i pak ma i ri, jes. Po pra, se e pa shumë këta, ma serios, kë nuk jesh, nuk i... Nuk i shkanë shumë. Kalosh. Kalosh, hajde ecë. Ky ma i bukur, ky. E? Pëlqen ma shumë. Ngjyra si ka këtu në... Ma, një trove së të marrë atë. Ja, ja, pisha ti djallit, ma. Maj, hajde, Kalosh. Hajde. E? Jo, një sa janë. Një sa janë. E? Kjo ma i gjonë. Aji. Po... Kjo ma i gjonë, pa. Kjo ma i gjonë, kjo ma i gjonë. Nuk... Një lojë, si janë, pa. Shumë majë gjonë, sajë. Sta, betë, s'ku bëta. Ja, majë. S'ku bëta. Leja. Pas majë shku. Po këta, këta, nga, nga ke marrë, sali? Qarë, i qarë se në vashke? Kënë shpi në vushtrija ke marrë. Në vushtrija? Po a kanë qenë, nani? Qënë, anë e moskrip, qëtër sënë, se qënë, sa dukësh. Hajde, Kalosh, hajde! Hajde, gjallë! Hajde! E, po sa rëjnë të qënë të sharrit? 2-13 vjetë. 2-13 vjetë, shkojnë, a? 2-13 vjetë, shkojnë të mjerë, a më konë, mësë më konë zingjirë. Me zingjirë, me i majtë, non-stop, me zingjirë. Më konë qështu që i shëtit të jonë. Jo, 4-15 vjetë shkojnë. Shkojnë, a? Mësë mi rrëkë. Po, po. Po ma i bukë. Kalosh. Dalimit. Dalimit. Hajde, djallë. Kë janë si tigër kë. Që të vërdojnë, po? Po, te? Kalosh. A më kom pas pak smukë me vishtë. Qa ka pas infekcion? Mrena, dhe se një jam. Më kam i këshonë i...